Di që ti do shpërthesh kundër meje tani. E kam pasur në studio zotin Arben Kraja dhe pyeta kush. Mirëmerë edhe ditën me mua po erdhi. Kush e kërcënon spakun, se thuaj që e kërcënon të spakun. Dëgjoj pak përgjigjen. Ka pasur se abuzohet shumë me këto deklaratat tona kur bëjmë ndonjëherë deklarata që po të themi që nuk kërcënohemi, më njëherë komentet janë nëpër studio që ja këto s'po punojnë. Sepse po nuk u jeni kërcënuar? Po nuk u godit apo po nuk u pat një atentat ka kundër një prokurori, ka pasur shkrime të tilla. Atëherë nuk do ketë drejtësi. Po thush jemi kërcënuar, do thonë ja këta janë fryra çak do s'punojnë. Po jashtë këtyre, të flasim realisht. Po patjetër që ka edhe kërcënime. Patjetër që ka mosha të drejtë për drejtë. Kush i kërcënon? Prokurorët. Ka më të ndryshme, ka po të lexosh, mjafton të lexosh nëpër portale. Besoj ka pafund si portale. Do besoj që kërcënon analistët. Jo, jo, s'kam analistët. Okej. Okay. Jo, s'ka lidhje. Ka lidhje thash me sa portale ku në mënyrë të papërgjeshme nganjëherë shkruhet nga gjërat më të çuditshme. Ka pasur një deklaratë të shoqatës së Unionit të Gjyqtarëve në. Dhe çfarë bën portalet? Përmendin, kërcënojnë pjesë individuale të gjyqtarëve, të prokurorëve, të jetës private, historitë të tilla. Nuk janë në atë sensin që duhet jenë të monitoruar dhe publiku duhet të raportoj shkelet apo problematikat, por janë për mendimin tim në kapërcim të asaj. Megjithatë, unë nuk duhet të zgjas të historisë, sepse jo, ju kuptoj. Secili është lirë. Në të njëjtën retorik meta. Po, komentoj pak se do fusni me metën për pak. Nuk është në atë vend punën që punon, pra pushteti në një farë mënyrë, ai është pushteti 4. Okej. Okay. Ky gjyqësori i treti, i katëri në ju. Si rrisjet, edhe oficjet, janë 50-50. Dhe, nëse këtë që unë kërcënimi, shkrim për talë, atëherë politika është nën, për çdo ditë në grykë dy fekut. Nuk lanë gjapa dhanë për talet për politikanë. Por edhe kërcënime fizike mund të ketë mos. Jo, ideja është po u kërcënua spaku qoftë në portale që nga kushdo sa të sigurt jemi ne dhe gjithë qytetarët e thjeshtë po flasin për politikanët. 200 kilometra larg nesh në shtet anëtare të NATO-s, BE-s, i shtati, i G7-s jo i G8-s, vra Falkonia. Pra, nuk është se është herë e parë që ndodh në rruzin tokësor dhe lajmi më. Amurizi, e kanë fuqinë portalet kërcënojnë spakun? Po jo, pra, për portalet jo tash. Okej, po për metën e kanë fuqinë, dëgjoj metën, se ishte në të njëjtën linjë, shumë e shkurtër është ajo metë, se dëgjojmë pak. Ju thoni që nuk keni asnjë firmë apo nuk keni hedhur asnjë firmë në lidhje me CSD-n. Si e lidh emrin tuaj prokurorie? Me portalet. Me portalet, me portalet. Unë kam një përgjigje të qartë. Tani, ironia e gjithë kësaj historie, ja ja ta bëj lidhjen, është që Kraja thotë na kërcënojnë portalet, Meta thotë hetimet që më merr spaku më merr në bazë të portaleve. Portalet logjike, të kërcënojnë. Ka një lidhje logjike. Ma thuaj, po. Që do të thotë portalet, po po si kanë thënë do të. Po pse nuk e fillon hetimin e me Gonigalit? Spaku, nga portalet. Nga gazetat më prestigjioze botërore. Ka shkruajtur Washington Post, Washington Examiner, New York Post, New York Times, ka shkruajt Standardi, ka shkruajt Le Monde, ka shkruajt Bildi, ka shkruajt kjo Frankfurter Allgemeine Zeitung. Ska ngel gazet në botë pa shkruajt. Pse nuk fillon kryesisht spaku hetimin për akuza jashtëzakonisht rënda që është përpjekur të eliminojë opozitën. Për akuza jashtëzakonisht rënda ka nxjerr politikan nën grata. E keni bërë një kallëzim për me Gonigalin në spak? Është bërë kallëzimi. Është bërë kallëzimi nga referohesh asaj zotit Bardhi? Nga Gazmend Bardhi. Okay. Po. Atëherë pse nuk fillon hetimi me spaku? Ja pra ku duket? Deshte një informacion. Ja ku duket, ja ku duket që spaku është i kapur politikisht. Jan kukullot e Edi Ramës. Dhe veprojnë me urdhër politik. Tani ca fakte kur bëhen këto akuzat? Ja pra ku është fakt jashtëzakonisht i qartë, i pastër, i pa diskutueshëm. Ka filluar kryesisht për Ilir Mentën nga portalet shqiptar. Dhe të filloj për Edi Ramën nga gazetat më prestigjioze të botës. Do të çoni përsëri? Do të çoni përsëri në spak të çështën e me Gonigal? Po e kemi çuar një herë. Edhe se ka filluar, nuk jam ban. Okej. Okay. M'fal për shprehjen, janë të tredhur nga Edi Rama. Nuk guxon njerëj nga ata. Ai çova on. Denoncimin për 13 milion euro abuzime të kopsitur si dosje që u vërtetua që kisha drejt për uniformat e policisë. Okej, okej, kujtoj, kujtoj. Po, okay, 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 po, arrestimet që pati. A vërtetoi prokuroria dhe gjykata? Po nuk çova ata. Sekretari i përgjithshëm, sekretari i përgjithshëm, ministrat, ha? Drejtori i përgjithshëm, policisë shtetit. Dhe ata e zbritën nivelin këtë tet fakir. Po. Edhe sekretari. Edhe vërtetua në gjykatë që 13 milionë euro. Sa më morën konsiderat dosjen tuaj atëra? Jo, më jo, morën. Arrestim erdhën.
Nuk po, un po nuk e kam plan, se un nuk jam sadist shpirt. E shikoi dy standardet. Ti e çove për instanca më të lartë. Unë çove për ata që kanë marrë lekët. Ata që morën dhe vendimin tek e fundit. Ata jam ata që kanë marrë lekët. Okej. Okay. Edhe një mon kokëndeshi që ka ramën kryeministri, ato patitor. Ata që kanë marrë lekët. E çova për ça viktima ti i thon, o firmos, o bë aktivist ose do të jenga puna. Na patronazhist do ndrosh emrin aktivist ose do ikish në punë. Çe po ato çova? Dhe më rëndësishme kush është ato ansimi? Që gjykata speciale vërtetoi që janë vjedhur 3 milionë euro. Dhe pse nuk u thirr një herë në polici, në gjykatë, prokurori, pronari i firmës që ka fituar këto euro në mënyrë paligjshme? Kur në të njëjtën ekuivalencë, një pronar që akuzohet për 1 kilometër kanal në Lushje, u arrestua 23 veta nga kryetari i bashkisë, ai pronari është burgut akoma, pra për 1 kilometër kanal pronari është burgut për 13 milionë euro, ky nuk thirret fare të merret shpjegim. Ky pronari i këtyre tendrëve të uniform. Pra, unë e qova për tjetër... Dhe dolin tjetër gjë thua, mirë. Unë për disë Hasani, kjo është më fare konsiderat, kjo që thotë zotë Spao, ajo që ka dorëzuar zotë Gazmend Bardhi, dhe që ishte deri diku pak qesharake, përgjigja që u morë nga... Gazmend Bardhi, e duhet se duhet, është deputet të Republikës Shqipërisë. Do më lejosh të ambil pak me zotë.